Edhe kjo dituri që e kishte Ademi, as e kishin melaqet, e bëri Ademin më të lartë se melaqet. Dhe i urnoi Zoti melaqet ti përulen në shenjë respekti dhe jo adhurimi, ti përulen Ademit. Po ti si njeri që koni, lere që gjithësin e ki në dispozicion të andin, po edhe melaqet, që janë krijesa shumë më të përkushtuar në adhurim se ti, janë shërbimin tanë nëse ti bësh njeri ashtu si që ka kriju Zoti. Edhe kjo është sfida më e madhe, sot njeri të bëhet njeri. Se fatkesisht, na vetë bëjshojmë, para disa diteve u përhap me të madhe në internet, o gjithë e pa në Angli, një grua e ka marrë dhe ka lidhë burin me kërpesh për qafe dhe ngresi qenë. Gjithë e kini pa, nuk është edhe kjo ishte në gazeta, edhe u bët debat. Dhe ai njeri, së shumë e si tash raporti grua e burë ose femër mashkull, nuk flasë për atë, po flasë për atë i cili ka pranu të lu në rolin e qenit. Ne e Zoti Kur'an në ka të rukët shumë harët. Dhe thotë në Kur'an, ata kanë zemra që nuk kuptojnë, kanë mendje që s'analizojnë, kanë sy që nuk shojnë dhe kanë veshë që nuk dëgjojnë, ata janë si kafshët, madh janë matë urta se kafshët. Për njerëzit që Allahu ua ka dhënë të shqisa për të perceptu realitetin, normalisht për të hulumtu dhe për të pajis me dituri dhe nuk i shfitojnë ato, ata unë gjojnë kafshëve, këtë rast bërë edhe matë urta se kafshët, se kafshët, s'paku e kanë një dobi për njerëzimin, thash njëra për dobive është balansin që krejnë, po mos flasim për kafshë tjera sikurse është lopa e kështu me radhë që qumësht e djathesen, shumë se ne i fiton për tyre. Një ka njerëz që lere që nuk fiton kur gjo për tyre, plus ata bohen të damshëm edhe të rrezikshëm për rrethin dhe shoqërinë. Edhe unë kam pa shumë foto në për Facebook kohën e fundit që njeriu bën do thot operim plastik edhe i vendon vetvetes turinin e qenit. Edhe i bën operim veshin e qenit. Domthonë ai njeri e ka humb kuptimin e fjalës njeri. Ai domthonë tamam edhe figurativisht lere që si sjellje dhe moral është bë kafsh, madje edhe si dukje anon që nga e të bëhet kafsh, a Zoti të ka ngrit mbi të gjitha krijesat, të ka bën njeri dhe të gjitha krijesat i ka lënë shërbimin tënd. Dhe kjo është prej vlerave dhe kjo është ai baza ose bazamenti i krijimit të vlerave në Islam. Se njeriu pajiset me këto vlera për shkak të marrjes së përgjegjësisë të udhëheqjes në ruzën tokësor. Sa ajo është më këmbës në këtë tokë, Zoti ashtu e ka emërtu njeriu. Thot, na e bërëm Ademin më këmbës toni në ruzën tokësor. Ai luan rolin e zëvendësit të Zotit në tokë dhe duhet qeveris tokën dhe njerëzin te në interes dhe dobi të tyre. E treta është komponenta se gjithë çka është e krijuar është shërbim të njerëzit. Jo njerëzit duhet shërbimin e asaj.